mirëmëngjes dhe mirëserdhënë në emisionin Aventurat e Julit. Jam Juli, u zgjuam, u bëm gati për 10 minuta me orë zviceriane dhe u nisëm me vajzën e botës sepse kemi për të ikur. I tham miru pafshim Gjagji Andit, që doli atje tek doli të dera atje në tha do ishte serios djali, se luan dhe roli leti serios. Përshëndetje, tha i thash dhe u dorën, na, i thash, edhe ikëm, u zgjuam në mjes ikëm. Jemi sot as nuk e mamën fare se në qëtë jemi, 55, 56, 57, kush e 56 në duke që jemi. Edhe se është dhe mjes, apo zhjova, u zhjuam dhe do ikim nga Peromysteri që jemi tani në Lucernë. Falenderojmë Zotin Andi që në mbajti në shtëpi, bashkë me vajzën e tij këto. Edhe kemi për ti kur këtu, jashtë, po bëhen punimet nga mase, nga punëtor shqiptar ose emigrant të tjerë të huaj. Që kemi gjuna, punë e mbarë? Një gjë që ka anglisha është që nuk thua dhe të punë e mbarë. Jo anglisha, po të këto punë të tjera. Këto gjutë të tjera, nuk thua dhe të punë e mbarë. Ti thua është tjetër, të kaloj rrugës, ti thua është. Punë e mbarë, më zotri, punë e mbarë. Ikëm për Lucernë, hajtë, se ta një uzgjava. Erdhëm në Lucernë. Opa, Zvicra si qënë ka, a? Kjo është ura me famshme e Zvicrës. Dhe si shtot një fjale urt, ku ka urt? Ka dhe kinezë. Ajde kinezët vërdat. Edhe nga mrapa janë Alpet. A ishtë fillimi Alpet. Shiko malet me borë akoma. Ja, kinezët... Shpëmë. Këta si kur i pash njërë në atë, në malë të zi, apo janë të tje? Ja, këtu, qyteti. Do i bëjmë dhe gjirot, po pare se të bëjmë gjirot, duhet, se shiko, kam ufon tani kjo që përbara, a instrumente muzikor, nga mrapa kam qantën, kam dhe këtë qatërën që e la njëri ati në mes të pembe, edhe tha kushe do, e duha unë i dosha, ajo qatërën me vrim, po e manimën. Edhe këtë qatërën me vrim tani në mes të Lucernit, nga që duham të rrim qik, duhet të avën në një vënd. Edhe gjeta një vajzë atje si për në majtë maleve, që tha jam në Lucernit, tha nga e në Lucernit, ua, po që apën atje? Radio, tha, ua, po, kam për të radio, tha, shumë. Unë radio kam lërë, të rrti të radio, kërë rrëve. Edhe hajdi, tha, po të duash, tha, vuma qatërën në atë, në kopshë, që i thonë. Mirë, tha, shtapë, po, shketi, edhe dhe vë qatërën në kopshë, atje. Dësaj që mund të rria, dhe që mos të mgacmoj njëri që të ledhe gjërat, dhe ledhe qantën atje dhe delë vërdalë, se mund të dalë që gjiro, shikosht të qytetin, po i ke gjërat në këra, ngorsë, lodhej, kështu që, dhe vë atje, dhe vete, edhe një gjë shumë kryesore që ka ndodhë, kam në një javë në Zvicrë, sa kam, një java, 6 dita, 8 dita, ku di, sa kam, edhe... S'ka marrë gjohar asë një kokër legu akomëm. Edhe ditit e para hëngre ato që kështë marrë nga Austria. Edhe s'di si bet me lekët thumë. Nuk ashtu. Se be iqë kokër legu iqë. Iqë rrugës. Jetone përpyje një javë pa harë gjohar kokër legu. Iqë mo kokër. Do thua është i do vetë tani mu ati e përpyrë një gotu i do një në një peshe. Po... Tjetër mu habet aji. Po... Duhet vetë në supermarket. Se u zgjohan më njës me këtë vajzën aji. Do ikim tha. Po ikim se do vetë në punë tha. Edhe punë një punë, kjo një punë marruar atje. Ku i kurse janë një tre mishe në muaj. Kotë për qef shu duke punuar, kotë. Ku jemi mu? Jemi në një vënd bukur, ku di ju. Nese, do futemi. Mos të futemi këte, o futemi këte. Hajde, se ikë. Vëm qadrën. Restoranti më i lirë, thosh burri botës, që nga kjo restoranti indian këtu. Që i ka gjërat, një pjate me gjitha këto gjërat vërdal, me katër kokra orris, me qikë shu. 12 frënga, një 2-3 me 14.000 lekë shqiptare. Lese ham nesër njëre mirë, hajti. Erdhëm të shtëpi e botës, ata jetojnë diku këtu, më dhanë adresën, më thanë kjo është adresa, edhe kjo është kopshti, ku do vëmë qadrën e kampingut. Kjo është qadra ime, edhe do vëmë këtu, më thanë, ja, kam instrumentin, heq instrumentin, vur instrumentin. Do lëmë instrumentin në tokë, opa, mos ta hedhe më shtu se kemi të botë, se kemi të tonin. Tak, edhe kjo qadra ka një stil, shiko. E zgjith këtu, pritë, e qëmë që këmë këtej se ka këshu.
është çadra, kjo që merr me vete. Shikoj, merr me vete edhe ikën. Ja, tak. E merr kështu. Tani ka një stil. E zgjidh tu. Tak. U zgjidh, u zgjidh. E heq. Sa ti heqë këtë, se këtë e bura vetu. Edhe kur e lëshon pastaj, shisë e shëndot. Uepa, më vrau dhe. Tak, e hap. Edhe u hap qadra. Shio. Qadra kam bëngu të shgati. Direkt, no. Shi. Do thua shtë i se bura mirë. Se lashtë të gjëra. Shiko, hap direkt. E për të mëllur, do qikë më shumë se 2 sekonda. Po hap e direkt. Shiko, tak. E vë këtu. Edhe i e brët me në qatër, shio. Zdo më gjithë tjetër. Do thua shti, kjo mund mos tjetë shpi e Lizës. Mund tjetë në shpi tjetër. E s'ka gje kur e qatërën këtu e rri. Ja, kemi dhe karrike këtu. O, kemi karrike këtu. O, falti. O, të zinjtë. A, e tullim që karrike. Ja, ku jemi. Kjo do jetë kasolja jonë për 1, 2, 3, 4 dita. 1 vita, ku i djetë? Ma se marrë më dhe në e këshu. Kërkojmë azil në Zvicër. Kjo do jetë vëndë jonë. Erdha në Lucernë të luaj muzikë. Jam i sinqertë, erdha të luaj muzikë. Bëj para, turp të më vijë që merë me para të rëditën, po... Kur vete dentisti është... Nuk i thua shiko se kam 31 dhëmë balë edhe dhëmë të bukur. Thua kam një që më dhëmë, edhe u punë të lekve. Duhet të zgjidhë këtu në Zvicër para se dikim. Se po e kemë në Zvicër, po e shdobim, ku do i zgjidhëm, Kroaci? Edhe kam ardhur për luajtur muzikë, po... Dje, isha të shtëpia vajzës botës, të Leandra, u lava, u fshiva, mba era mirë të kënaqë. O, thua, shiko qa era kjo. Edhe... Edhe si që shanë mali, thash kësaj vajzës tjetër, mos ka në i vënd vë qatërën e kam bjekut, hajde vure, thanë, ata... Në shpinë ti me prija shto, e rrda, e palatë është. Erda të vë qatërën këtu, mas e s'na thot njeri gjë, në një nga këta tjertë në e kopëshin. Doloj muzikë. Ora është 9 deca tani, muzika fillon në orën 5, se nuk mund të luash para orës 5 muzikë këtu në Lucernë, se slejohet, mund të luash çdo ditë nga ora 5 deri 9 gjysmë maksimumi, po do ndryshosh çdo gjysmë orë vend, kur do të sajera ti lë. Imagjino 3-4 orë muzikë. U 3-4 orë sluaj do të sidoqoftë. 2 orë, hajde se, të dhe mëngjishtat. Po tash të bëj një para. 150 çan ditë, 150 çan ditë. Se orë 35 ditë, me 50 250. Çi bëra me 250, si a keni idenë, vare, po. Edhe... A, qaq, shtivim, pastaj do lëvizim. Ku do vemi? Ku du? Më tha Viola, hajde, tha. Viola është një grua që njohu. E më tha, hajde, tha, në Gjermani. Po vete, po së vete në Gjermani, do të takojnë Shqipëri, se do vemi beharë Shqipëri. Po së vete në Shqipëri, do të takojnë në Kinë, e dini u si janë këto gjyra, se... Nuk planifikoj do të, kjo është, kjo është më abeti, që... Ja, zgjohi këtu, flo këtu, bje, shi, unë gritejke, je po dërri një mua, je po dërri di mua, që ndodhi një gjyra. E do shohëm gjërat, s'ka nevoj pëse të stresohemi, avash avash, një nga një këto halët e jetës, e halë ka jetë aplot, ja, kisha për tular, kemi për tular, tani kemi çantën, ja, se kam në razgjët, çanta duhet hapur nga brënda që shikoj gjërat një nga një, që janë gjërat që duhen, gjërat që s'duhen, janë ca kremra këmbësh atje që unë si përdor atje, o ash, edhe duhen hequr, për shumë, kam, ku duhet shkam, duhet luajtër muzik, put, ullu luaj muzik, e të luash muzik është, është mirë të luash muzikë, po për të luajtur për të tjerë të ulesh se s'bën atje do luaj këto 2 orë, se s'bën sikur si thonë, në Amerikë i thonë prostitucion muzikor, nuk e din që pse mund ta them këtë fjalë në televizor. U do them si do të them. Po kështu i thonë, na që luan se do s'do të luash, do ulesh, do luash. Do ulem, do luaj 2 orë tani. Shikojnë njerëz të shtrëmur, shikojnë mirë prap luan. E mira është që mund luash ku të duash, kur të duash, sa të duash, si të duash. Edhe këtë ka muzika dhe arti i rrugës. Ajme për të ngrënë në gjënjë herë, se mori uria, e pastaj në orën 5 do luajmë në muzikë. Helikopteri! Vjen gruaj e botës, shikon qadrën atje, uëthën. Ma ke kavële së qede kuj, jëvën? Dalu në adje, se isha ullur të karekja atje, dalu nga kishte cakshu, cakalame, kishte cakalama atje, dalë në zjerë kokën atje e thëmë, halo! Filoj vlishtën atë, zviserian që, aj që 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 në atë gjermanishtë, me zviserian i thash, me i thash, no understand, i thash, english, jo, tha, italiano, italiano. Filoj pas taj, ma në në pëtë, se pere, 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 në italisa gjera, i thash, shikoj, thash, ka martë Eliza këtu edhe Eliza maron dark punën, do rinë qik vë qik qatër, i thash, s'kam ku të rej, mirë, i thash. Po tha, kjo vëndi këtu është i mamastime, edhe, atje kuptova që italiane, se tha,
appartiene a mia madre. Edhe huajt nuk thonë appartiene, thonë, e, di mia madre, ajo 50 që grua, appartiene a mia madre. Për 5 minuta, meri thash do Elvis, Elvis më që këndu ti, për 5 minuta vjen gjyshja, gjyshja kesh prrrr, vjen atje, thot, o, do ti a i djeliri, thot, djeliri, a mu, 27 vjeç, si, mu, je, dhe, filloj atje, fliste një, dy, ky është vëndi, jo, thosht e këtë demash, ti do vësh kosht njërë në tjetër, bës, thosht, kosht rata vëvi, thosht, nuk ja i thosht që ke ardhë për edhe, për hyrje në rese, ishte një hyrje bosh edhe kanë ardhë sa spanjol, nuk ja ti tha, jo, më vlau, jam shqiptar, tha, i thashu, jo, tha ne i kemi qef shqiptar dhe usa mire, usa e më bëri ma. Mire, që ti thosha, kenoj mes, që ti thosha. Oj, ziu. Edhe nese, hoqa atë palton se bënde shumë gro, vesha këtë, dhe unisim për të supermarketi. Si të qofte, di që do luajmë muzikë në orën 5, po unë e mora këtë instrumentin me vete se... që mos të vete prapë. Edhe unisim tani, do dalin gjyro, vete që këte hamë në gjyro, e pas të shohë me bëjmë, dit e gjatë është. Punën në darkë kemi, jemi dhe me punë, kemi dhe punë, nuk është... Jemi me punë, jam i punësuar, jam muzikant, rrugë. Ah, more ku ka të ndisën. O, të zinjë, ne. O, o, o. Erdhëm në supermarket. Që mund blej një shqiptar për ngrënë? Bukën të parën. Buka këtu thot 4.6 frënga. 1.13, jo kilja, po 100 gramsh. Në kjo buka këtu kaq, kjo rëthorje. Qënë ka 4.6, 1.5 lek shqiptar. 5.000 lek aq buk. Rri pa buku, kam paru këtë muhabet. O të zi, që të marrash? O dio që të marrash? Dhe e vali. Me shpëtuam dhe kësaj rrë, dhe morëm ca gjëra atje nga rafti fundit. Hengrëm dhe kësaj e me mirë tani. Tani të shumë qytetin, thash ku bëgjë ca kines të bjen qafë, vetë të flasë po. Ska kines të vërdal, janë gjitha ndaj të tje. Dalim një gjiro nga lumi, shumë si është lumi, me të parë e me të bërë, e kemi ditë pushim sot. Opa, opa se. Na njëherë e kemë një këtu edhe u bje tabelave, bum! Kjo është historia e trisht, e dy biznesmenve, që ranë në dashuri, tek liqeni i Lucernit. Bishakare. Ja, kjo këtu është liqeni, nuk është lumë është liqeni, liqeni i Lucernit. Fillon nga këtu, edhe i këna dhe poshtë delë në mes të malë, për ku dy në ku delë delave nga fundi. O është liqen shumë i malë. Ka mundësi të jetë një nga më të mëdhenjë e Zvicrës. Malë duke në dhe nga fundi, erë po frynë, ngrotë po bënë se ka dalë djeli, po dheftot po bënë se s'ka dalë mirë djeli, se jemi në malë, njerëzit tu kanë dalë për gjiro. Edhe këtu kemi të dashuruarit, biznesmen. Një historie trishtë. Osa gjuna, osa gjuna. O. Ja njerëzit, turistët, gjyra në gjyra. Sinat. E kështë ura që u thoshe. Njerëzit futen këtu, kalojnë, bëjnë fotografi njëri tjetërin, qëk, qëk, që të kujtohet, kur të rriten. E bëjnë fotografi. A gjusha, në që kam atë, uap, së do bëjesh. Mos prini cigare, se digjet, se është monument kulture i vjetër, edhe kam frikë mëse djegën. Ike, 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 mund të dalë shka anë atjetër. Me duket vetja si kur jemi në Japoni, anë Kina, në një vend të shumë. E me gjitha Kina e s'kin do jemë, këta jemë. Shumë duket vetja. Duket se kemi, si kur kemi ardhur në një. Në një fshat kinesë. Ndaj u përqen kinesve këtu nga që duket si fshat e tjetë. Wow. Shi, shi. Që nga bukur këta. Wow. Opa, bicikleta në liqen, ka dalë për peshk. Para partizan, bëni fotografi, jepini, jepini, bëni tavanit fotografi, si është tavanit bukë. Papa, jo me flashe, jo gji, jo flashe. Shish, që përë, hurra. Gjitë ta kanë kamera vëtë mirën se mua. E që bëjnë fotografi. Jo me flashe, më të ta.
Hapo, hapo na rozi. Treć. Ky qenë ka plani i qytetit të Lucernit. Të pak të në pjesa kryesore. Këtu është Liqeni. E që kalon e një pjesë lumja atje. Ne ishim atje që parë që përma ta kinezët. Pastaj diku këtu është ajo ura e madhe që ka këtë gjene e bukur atje. Që shikaj një këtë gjene. Edhe lumi nga nga këti. Rrugët janë katrore. Edhe kur shikon rrugët katrore, dhe me që mund të ketë makina, mund të ketë gjera. Nuk është dhe që interesante, po është mirë, se është kjo pjesa këtu që jemi tani. Së është dhe që keqë, ja prap kinesë. Që akta mërë, sa ka mërë. Në më zhëbët një sa akta, të sigur janë 1 bilion njërës. U, pa që janë. Kurse nga nga tjetër këti, nga që duke këshu me rrugë të vogla, e të shkurtra, e të holla fare, që ka putesh këtë brënda, që? Edhe e cën atje, tëk, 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 tëk. Ja rrugë shumë të vogla, kuptoj atje. E diku atje, mbrapa kësaj, rreth 1 kilometër fix, diku këtu, është shtëpia jonë. Nuk e di nëse është këtu fiksa apo këtu, por diku këtu është shtëpia jonë. Fotografi? Do të bëj fotografi për ribotë kësaj dhe bëje, ha. Ka mërë bëje? Se bënë. Bëje ti fotografi? Se bënë. Ska, dhe se bëj vetë. Diku këtu jemi shpi dhe unisa shpare dhe i rash këti. Opa mbi këtë, ajo këtu shkodra. Opa mbi kodre, ne jemi diku shpin. Pasta kurika, i rash këti. Ha, prekit qik me dorë, bëja kështu. Si prek me me dorë, i që me dorë. Pa, pa. Atje jemi ne. Vore dhe njerë gishti? Vore vore gishti? Atje. Atje do të kalosh? Bravo. Atje jemi ne. Shumë bukur djeli. Kalon qik më tutje. Qanë qunë qinë. Pute është mrapu. Ropa i bja ne. Dhe hipë është mi vete, thot. Ku të veser dhe mua? Edhe këtu ka amur. Da e skaluam do të te i për. Tap, ka amur. Tu edhe dhe ti bjesh kështu. E përmi, tek ta shikojmë këtu në miniaturë. Në mirë është të shikojmë drejt, këshu, shesh. Më bua shërvëni me këta së millër. Shish beta ti, shish, po, aaa, bua sa. Shtëri mërë të mërë dërbardë. Skeni qytetën në kinë. Hepe. Shish, ka zëndjeli këtu. Nuk shemi. E të bëjmë një fotografi familjarisht. Tani, ndërkohë që në Shqipëri ne kemi monumente me Skënderbeun, me këtë monumentet më dha, këtu kanë monument me një tip, me dele, pra me një qoban. Kështë fare. Edhe këtu, kemi qobani. I prita sa tikni në ata tipat. Këta bjondë të tu. Shtu am bjondë të tu. Si shën kinesë. Ja, ka kinesë atje, sa, e, vjen kinesëja, urra. Të bje shme rrugës, hapi sytë. E, ka 3 dele këtu. 2 dele, 1 dash. E, u? 2 dele, 1 dash. Pse 2 dele, 1 dash? Pse jo 1 me 1? Që janë këta gjërat? 2 dele, 1 dash. 2 dele, 1 dash. Ja dhe qobani. E dhe qobani vuqe leshe, shpona mba e të rëndë, që buroj në buzë qeshjet, që buroj në këngë. Shikojnë këto thanë që më kërë. Gota si zogit e lëzës, buzë qeshë, sisht e harrova. Diku në qytet ka një park ku njerëzit ulen për të ngrënë bukë. Ja fusin me këmbë tavolinë kalamajt e botës. Ka gur, pas ka gjëra të bukura, ndaj ujë, oh ka ujë, mase pihet ai ujë. Ka njerëz që janë shtrir atje në mes të parkut. Ka rroca me kalamaj, kalamajt e qëndin nxjerrin këthe nga parqet. Luhet dhe shah atje. Edhe njerëzit që ullën e rri, qete buku. Pas ka dhe stric. Stric i thonë kësa e lo? Stric i thonë, bështë me 9 gurgë. Po gurët ku i ka? Apo i luen me shapka? Edhe ja ullën këtu njerëzit. Edhe luen shapka. Bëj rokatën. Bëj rokatën se të zuri. Opa, i ku më rëtëresho këthe u mëra pa. E këthe u më rëtëresho. Ja, a fut një birra i burri botës. Edhe e piju që bëhetë. Qka? Shish. Familja. Kështu është nuanca e qytetit sot. Në një ditë të bukur me diell. Edhe ping pong. Pas ka dhe ping pong.
Ma më shikoni mua s'digjo, u pres 2 ora 5 si shkreti. Të vetë luaj muzik. Çdo gjë tjetër është i bjen vërtet kot. Braç bërë erdha te stacioni trenit. Ja këtu shikoj trenat, a të kënaqin trenat. Ti shikosh, vin, ikin, njerëzit që vin, njerëzit që ikin. Këta të panjohurit vërtet. Ky tipi këtu që pëndërron me turinat. Punon dhe me rrogën e shkret një 5.000 euro atje në muaj. Gjuna, e gjë. Erdhëm të trenat, qëm trenat. Opa, treni. Ja, treni. Një gjyrë të bardhë, të gjelbër, e të plujtë. Opa, e ku kjo? A, që ka me traktor. E ku më të tutin. Ate ka ca kines. Këte ka trenat të tjerë. Një tren sa po iku kur erdha unë. Shish. Ate është klase pare trenit, ata që duan vend për këmbët edhe paguajnë më shumë. Këte është klasë 2, andaj na fundi, apo s'ka klasë 3, ja, vetëm në Indi ka klasë 3, që futen atat palarët. Ja, stacioni trenit. Ky është liqeni Lucernit, të shumë i madhë. Këtu është qyteti ku jemi ne, Lucern, ka disa qytetet të tjera. Janë gjitha këto qytetet është të një zonë shumë të madhe, edhe ka dhe tragete, për shumë një traget që sa po iku tani andaj, nga që është porti këtu, unis nga Lucerni dhe shkon deri në Brunen. E gjithë kjo një liqen. Dhe imaginojnë që diku ka që madhe mund tjetë Zvicra e gjitha. Ja, me ma. A, jo, është, me ma dhe Zvicra. Po, nëjse, ne jemi këtu së rritë. Është një pjesë e liqenit që nuk e shikojmë. Nga këte jemë mrapa, shikojmë vetëm malet, nuk duket ne shikojmë vetëm këtë pjesën. Që është ajo pjesa, atje për para e gjitha. Deri në fund. Dhe këtu, merë biletat. Këtu është harta e Lucernit. Ky është qyteti gjithi. Dhe ne jemi këtu. Tani mënyra më e mirë, për ditur se ku mund luash muzik, është qikosh hartën normalisht. Dhe mendoj, ose këtu të ura, do luajmë, ose pos luajtëm të ura, do luajmë të këto rrugët e ngushta. Po pati turist. Pos pati turist diku jash këtu, këtu se këte ka shumë rrugë. Ka rrugë makinash, nuk luajmë atë. Kështu që ky duhet jetë vendi, diku këtu. Rreth rrotull kësaj qendrës, tu për të luajtur. Se gjithë pjesa tjetër pastaj është një qytet i madh dhe tu ulemi këtu s'luajmë dot. Këtu s'luajmë dot. Këtu çpej. Hana kullore. Atje ka dal patoku. Ka dal çështë ai. Sheshe. Mjelma. Ja dhe mjelma. Ka dal burri botës, i bën fotografi. Tak. Bërë mërë fotografi në mjëllës. Ja, ku një ka. Ju lutem, thot tabela atje, mos në toni. Gjëtë. U. Gjëtë. Prrrr. Namoj, që sheke e mërin. U. Prrrr. Gati për muzikë. Mora një karton të madh atje, mbase e mbushim me të holla. Edhe instrumenti. Ja këtu të lullet. E mira është që ka shumë njerëz. E keqja është që janë aziatik. Dhe aziatikët s'hedhen kokër leku. Të shohim si do dalë. Luajta 4 orë rreshtë me pak pushim. U lodha ngorda, vërtiqa nga duart. S'më luaj me, nuk s'kisha dhe orartë, luaj me ngorda. Po, bëra 70 marka. Gjithon, 80.000 lekë shqiptare. Bërna një ditë. Kështë i mos t'gjahem këtë. Erda, jam në qadër tani. A fusë një gjumitë. Kam ngordë gjithë. Nuk ka qënë dita me bukur jetën t'ime. Në asim më një. Po, dhe t'gjahem, mos t'gjahem. Ska, ja kam ndër një ditë, kam luajtur muzikë, duart do kalojnë. Natë në mini, shihemi nesër. Për të parë edhe një herë emisionin a fillimi, gjeni episodet e kaluara në kanalin e YouTube-it Aventurat e Julit.
Atje keni të gjitha episodet e kaluara, të plota. Gjithashtu mund të na gjeni edhe në faqen e Facebookut Aventurat e Julit ose në Instagram @aventuratejulit.